Kjo është Lola Plaku, menaxherja shqiptare që fshihet pas muzikantëve më të famshëm në botë. Pas çdo muzikanti të suksesshëm fshihet pas një Lola Plaku. Ndoshta ju nuk e njihni atë pasi nuk shfaqet në skenë, por dini se cila është puna e saj. Artistët e mëdhenj nuk kanë qenë gjithmonë të tillë, si për shembull Drake, The Weeknd, French Montana, Travis Scott. Të gjithë e kanë nisur nga diku dhe Lola ka qenë aty në fillimet e tyre modeste. Ajo ka lindur në Kanada. Momentalisht është menaxherja e Bailey, ndërsa përpara ti ishte menaxherja e French Montana. Lola Plaku ka filluar të njihet në çastin kur krijoi platformën e saj, Love Lola, për një kohë kur rrjetet sociale nuk i jepnin shumë mundësi, aq sa bëjnë tani. Në vend që të bëhej merak për punën e ndjekësve, Lola u shqetësua për t'u lidhur me artist dhe e gjithë karriera e saj u kthye në një ndihmë për ta. Kur unë isha të punoja në industrinë e muzikës, prioriteti im ishte të bëja një punë të mirë. Duke qenë nga Kanadaja, ishte e vështirë të ambientohesha në Shtetet e Bashkuara. Twitter dhe Instagram nuk ishin kaq të njohur në atë kohë. Kështu që unë u detyrova të gjeja një mënyrë për të shprehur aftësitë e mia. Unë mësova si të krijoja lidhje me persona që mund të paraqisja veten time në aspektin profesional, është shprehur Lola.